Ke të ftoft bija ime, a? Pak, baba. Ani. Ngrohi durt se edhe nata, edhe nata është e ftoft. Duhet të them se edhe Muhamedi pati ethe, edhe pati të ftoft. Atë natë kur Hatixhja e mbuloi, po masi i kalun ato të dridhura, u ngrit edhe bisedoi me bashkëshorten e tij Hatixhen, Dhe i tregoi se çka kishte ngjarë në shpellën Hira. Ajo si grua e mençur, si grua e pasur, i dha, i dha kurajo Muhamedit dhe i tha, e, mos u trondit, e Zoti, Zoti e ka dërguar melaqen, dhe të ka dhënë një detyrë të rëndë, të cilën duhet ta përcjellësh diturinë te njerëzimi. Po, pas një kohe, i tha do të shkojmë të vizitojmë një të afërm timin. Edhe u ngritën të dy dhe shkun te një kushëri i Hatixhes, me emnin Vereka i Neufelit. Vereka ishte një plak, një plak i verbër, një plak që kishte kaluar shumë vite, jetë, mirëpo gjatë jetës së tij ai kishte studiuar librat e shenjtë, kishte lexuar dhe pak ishte i mërzitur me sjelljet e arabëve, të cilët ishin idhujtarë. U largu prej tyne dhe iu afru një feje tjetër që atëherë nuk ishte aq e përhapur, po ishte e, feja e krishterë. Hatixhja i tha kushëririt të vet se çka i kishte ngjarë, çka i kishte ngjarë Muhamedit te shpella Hira. E Vereka tha, për atë që e ka në dorë shpirtin tim, melaqja më e madhe iu paska drejtuar Muhamedit dhe ky qenka profeti i fundit, të cilin e përmendin edhe, edhe librat e shenjtë, se melaqet e tilla kanë biseduar edhe me Musën, edhe me Isën. U ngrit ngadalë në këmbë dhe e puthi Muhamedin në ballë dhe i uroi për atë që kishte marrë nga melaqja porosinë që të përparonte njerëzimin e tij. Po, ai me përvojën e madhe, si plak i verbër, i tha, Muhamet, më duhet të them edhe do fjalë. Ty do të përgënjeshtrojnë. Ty do të luftojnë. Ty çka s'do të bëjnë të tjerat dhe do ta kesh shumë të vështirë. Hatixhja e falenderoi plakun Vereka dhe u ngritën duke e përshëndetur dhe po kthehen në shtëpi. Gjatë rrugës, Muhameti po mendonte fjalët e Verekës. Do të përgënjeshtrojnë o Muhamet. Mendoi se Vereka i kishte thënë, kush do të mbrojë, kush do ta vërtetojë? Përgënjeshtrimit. Muhamed do të luftojnë. Atëherë Muhameti përsëri mendoi. A thua kush do të më mbrojë? Mirëpo, kur vajtën në shtëpi, Hatixhja i tha të uroj për misionin që Perëndia të ka zgjedhur ty profet. Ngriti duart, ngriti duart nga qielli dhe tha, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Pra, i tha se ka vetëm një Zot dhe se Muhamedi është i dërguar i tij. Dhe kështu ajo e pranoi e para fenë islame. Për këtë, për këtë, Muhamedi u gëzua shumë, se përveç që kishte thënë vetes së tij, se s'ka tjetër, vetëm një Zot, dhe ai është që ka krijuar njerëzimin, ka krijuar diellin, ka krijuar hënën, ka krijuar yjet, ka krijuar tokën dhe të gjitha të mirat të cilat i gëzojmë. Dhe njeriu i dytë që pranoi islamin është shoku i tij, vërzniku i Muhamedit, Ebu Bekri. Ebu Bekri erdhi dhe Muhamedi i tregoi se çka kishte ngjarë te shpella Hira. Edhe ai, edhe ai e pranoi me gjithë qejf islamin. Njeriu tjetër që e pranoi islamin edhe Ishte shërbëtori i Muhamedit, Zejdi. Edhe ai e dinte se Muhamedi ishte njeri besnik, njeri i fjalës, jo gënjeshtar, morali i tij ishte i lartë, kështu që me gjithë zemër tha La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Njeriu tjetër që e pranoi islamin ishte Aliu i vogël. Edhe ai ishte kështu sa mosha jote, ende pa i bo 12 vjet. Mirëpo, Aliu kur hyri një ditë në dhomë, e pa Hatixhen, e pa Muhamedin se si përkuleshin, përkuleshin drejt Qabes. Edhe i pyti, çka po bëni? Tha, po i përkulemi Zotit. Zotit i cili është një. Aliu i vogël vërtet nuk kuptonte se kishte parë babën e tij, kishte parë arabët tjerë se si adhuronin idhujt afër Qabes. Figurat pa shpirt, figurat pa zë. Muhamedi i tha Alisë se kam pas dëshirë edhe ty që po të rritim që edhe ti ta pranosh islamin. Kur po mendon se kjo vepra jonë që po bëjmë qenka e mirë. Tha mu po më pëlqen, po megjithatë më duhet ta pys babën Ebu Talibi. Atëherë, Muhameti vërtet u dëshpërua. E kishte pas ndërmend që vetë bisedonte me Ebu Talibin rreth këtyre që kishin ngjarë, rreth melaqes. Po, Aliu i vogël tha më duhet, më duhet të këshillohem me babain. Erdhi nata dhe ra në gjumë. Natën e bëri jo të mirë, Aliu i vogël. Disa herë u zgju nga gjumi i trembur. Mendoi në mëngjes se ç'mendoi dhe shkoi te Muhamedi. I tha, kam menduar gjatë, edhe si i vogël, e kishte mençurinë t'i thoshte Muhamedit, se si m'u kujtua se im atë nuk është këshilluar me Perëndinë, kur më ka lindur mua. Pra, edhe unë nuk do të këshillohem me te, se nuk kam kurrfarë obligimi, por jam këshilluar me veten time dhe besoj në një Zot. Muhamedi, Muhamedi u gëzu shumë dhe prej asaj dite Aliu asnjëherë nuk është trembur nga rruga e tij, po gjithnjë, gjithnjë i ka shërbyer, i ka shërbyer islamit. Kështu pra bija ime, oj Fatime, Muhamedi alejhi selam pati njerëzit e tij që e përkrahen në rrugën e tij që Perëndia kishte ngarkuar me misionin e shenjtë dhe këta ishin Hatixhja, Zejdi, shërbëtori, Ebu Bekri, po edhe Aliu. Detyra e tyre ishte që të bindin edhe njerëzit tjerë. Bile, bile, Ebu Bekri, Ebu Bekri filloi të bisedojë me shumë shokë të tij, me shumë miq të tij që ta pranonin fenë islame. Mbi të gjitha bija ime, duhet ta përsëritësh fjalën me mua la ilahe illallah. Hajde. La ilahe illallah. Muhammeden. Muhammeden. Resulullah. Resulullah. Pra, Zoti është një dhe Muhammedi është robi i tij. Këta pra janë besimtarët e parë të fesë islame. Zoti qoftë me ta dhe me ne.